Një menaxher restoranti la punën e tij të rehatshme dhe shpenzoi çdo kursim të jetës së tij për të udhëtuar nga Siberia në Londër, rreth 15.000 kilometra, me një tufë kuajsh të egër. Nikita Greci, 23 vjeç, dha dorëheqje nga restoranti Bill në Hertfordshire në vitin 2019 dhe nisi një udhëtim që nuk do të harronte kur në jetën e tij. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Edhe pse asgjë nuk ka qenë lehtë, pasi Nikita është përballur me disa rreziqe të mëdha, si rënja nga shkëmbi, takimi me arin dhe lufta me temperaturat e akullta deri në minus 60 gradë Celsius. I riu rrëfen se nuk është penduar as pak, dhe se nëse do t'jepe i mundësia, do t'a ripërsëriste edhe njëherë. 23 vjeçari ka pranuar se dëshiron që të udhtoj të gjithë botën duke kaleruar.